Votat demokrate që ishte njëshin. Dhe që thonë që ju dilni në shesh, ju dilni në shesh, ju sakrifikoni, ju bëni gjithçka, unë thotë s'ka problem, unë një a kupton, e pyes kush është kryetari partizmatike, s'po qi dot. Ta zgjidhim pas 4 vjet më pas. Ma jep pra nuk përgjigjem pa logjik. Ma jep pra një emër, emër pa logjik. Emër, emër, më jep dot një emër. Nuk përgjigjem pa logjik. Më jep një emër, emër. Sot për sot, sot për sot, më shikoj sy. Partia Demokratike është turp. Ju e keni bërtur. Ju e keni bërtur. Ju, u cia mi zjedhur. Nuk ka. Ti e zjedhur. Ke marrë vota demokratësh. Nuk ka, ke marrë vota demokratësh. Ke marrë vota demokratësh. Që shkojnë e migrojnë 920 shqiptarë. Po, po, bëj e shofë e pozitën. Mësuj kush është kërtaj partijës marrë. Kush është kërtaj partijës marrë. Bo shumë sa ato aty që s'flasin. Që janë bilë më rigarë. Unë jemë për kërkoj. Janë bilë më rigarë. Kush është kërtaj partijës. Janë vetëm i burrë aty opozitës që përmend me emra. 1, 2, 3, 4 gjëra. S'po e përmend personat kryetare. Kurse mos them atë fjalë që s'kan. Kush është kryetari i Partisë Demokratike? Nuk përmendim më, si të bëre shitur. Kush është kryetari i Partisë Demokratike? Të bëre shitur. Se kanë një gishtë more. Ky është problemi. Nuk shantazhojmë dot unë. Afja Edi Rama. Kush është Edi Rama? Kush i ka gjyrë gishtat? Kush ka gjyrë gishtat? Deputet Ali Basha, kush i ka gjyrë gishtat? Ju më jo. Më gjë. Me që po bën akuza. Po ti po ti ta thjeshtoj pak, ta thjeshtoj pak bisedën, edhe Partia Demokratike s'ka kryetar. Midis dy kampeve, s'ka kryetar. Shumë mirë, sepse demokrata dëgjojnë kur ta kryesin. E vjetër tani, si deputeti i PD-s demokratë, pozicionin e tij. Kjo është keqja. Po sigurisht, kjo është keqja pra. Kjo është tema e demokracisë. Me sa duhet të shtuar individuale, do të ishte turshme. Kjo është keqja. Kjo është zoti Krade. Ne bëjmë këtë me Tiranë, që kuptoj drejt. Kemi asnjë shqetësimi. Do të thotë, asnjë që kemi opozitë. Ora kemi një të kopi plus 2019-2021 kemi parë. Po tani ecim debatojmë në zotri. Dakor. Unë nuk mund të bashkoj. Ku tu pozicionet për këtë jam me publikun. Është shumë e qartë. Tensioni shumë i qartë. Që të kuptojmë pozicionet. Faleminderit. Unë nuk mund të bashkohem dot. Me shumicën. Më dëgjoj, më dëgjoj herë. Po dëgjova fuqi të shumicën. Ta mbaroj marrë ti më djalë, ti s'ta kas, ashtu. Ta mbaroj dhe pastaj kemi mundësi të marrë edhe mendimin e të tjerëve. Se tensioni është shumë i qartë dhe pozicionet janë krejtësisht kundërta. Nga si parti politike, e cila i ka dhunuar demokratët, i ka quar në opozitë demokratët, i ka dëmtuar demokratët, janë ndjekur demokratët, janë vrarë demokratët për persona të caktuar. Kur një pjesë e demokratëve, edhe pjesa e rrethmëlimit, nuk do të jetë në marrëveshje, nuk do të jetë bashkë me demokratët e vet, po do të jetë me ato të cilët e quhen në opozitë me një me marrëveshje 1 prill 2013-s, dhe ka vazhduar ishin marrëveshje me Edi Ramën. Edhe ju i vlenë shumë një minutë djarë. Jo, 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 oke, mirë, do i rikëthejmë për sëri debatit politik, të marrë pak mendimin e të fëtë të tjerë. Zoti Kreja, zoti Sula, të luta.